Përshëndetje, Andi. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Për punën e temës që e ke ngrit, është shumë e vlefshme, sepse unë deri më sot nuk kam parë një komision hetimor që të nxjerrë një të mirë për këtë popull. Mm-hmm. Komisionet hetimore janë bënë vetëm për të mosh xhepat e këtyre që quhen komisione. Një, e dyta, është tërshme, edhe nuk e di se si e pranoi Partia Socialiste një kryekomisioner që është i hetu, i dënu, që ka ta e shkallës parë, për mashtrime. A i duhet bëj një përbalet dytë, e vetë të nëzirë e të të palamet e veta e gjitha janët. Po? Sepse kur Partia Socialiste ka ngrit një komision tjetër, hetimor, që drejtojt nga Fatmir Gjafaj për punën e antikorupcionit e jo, a i quet i posaçëm, a dhe quen komisionet posaçme. A man mërbur komisionet. Jo, hetimor, po, tamam. Po? Po pra, po, këto të djathët nuk marrin pjesë atje. Jo, nuk marrin. Komisioni antikorrupsion dhe për reformat e mirë qeverisjes për mbashkim Europian, quhet ai. Po, edhe kjo e këtë në ashtë tulsme, unë që ditën si morën pjesë me një drejtues që është i dënum në vendim që të shkallës parë. Një e dyta, për punën e misionet i bati u mërëm, për punën e Gjerit Lazit. Po, po. Ate gjithë Shqipëria mërbërë, që atje janë gjithë kokat e pëdeset lësejit, nuk ka tjetër një jetje. Që që është e torshme që të flasësh ma shumë, sepse ma shumë se që din gazetarët dhe politikanët, po nuk flasën se mbrojnë një jetjetin edhe gjithë janë të katur. Jo, dakor, besoj e keni ndjekur investigimin edhe të jeshtë me fakte dokumenta dhe me gjithë shka. Të paktën atë që i të akonë medjes, po. Okay. Nuk është përmburje, për televizionin të ujë ndjek kam shumë ko, sepse përmëzirë disa të vërteta që janë të vërteta. Mm-hmm. Mirë. Jo disa që bëjnë mashtrime dhe bëjnë manipulime, bëjnë lëve janë. Është kur tjetëri ka vje, thot hajduti, kapti hajdutin. Vrasi, thot kapti vrasin. Kjo është e turpëne. Faleminderit.